ومن دون سيتواتا إيش باس ديت فيتش نيزت فيت تراديت بون مدورة تزان بروفا ون سامس زيت زيت ينشم سيكور كار سيتواتا وسام إذا بس فيت që mund ta muaj unë, se unë kam 4 vjetë që jam pension. E mund ta muaj miket e mija, mund ta muaj, po 5 vjetë, maksimumi 7 vjetë edhe kam... Gjithë që ditë mbule. Nese nuk nërhin shteti, që tjepet, që të mirmahen këta, që edhe ruim traditën edhe punësan të njërës që s'kan këtë punojnë. Interes, është shumë interesant. Shpikoj e pak, po qëfar është edhe proces t'je bëjmë? Kjo është shumë interesant, po ka kënë traditë edhe në Shqipëri, në gjithë botën, po Shqipëria ka pas të fillu nga Korça e Shkodra, po Shkodra ka pas më shumë. Kjo është një krymë shumë i vogël, lave i vogël, e kemi maj me gjithë mani këto, kina palëshu këtë dyqanin, edhe ajo është rritë, ja sa i madhë është ba, krymi, edhe kam bo makinerin edhe e kina nëzirë vetë në afshin. Po të shi, venet aziatike i kanë shumë ma lirë, shumë ma cilësore, se nësë kemi arretë që të ashtu, dhe e marrë nga venet aziatike, edhe për kosto, për matullët. Êshtë një proces e vështirë? Nuk është shumë e vështirë, se 7 javë dhe më thënë mahet. Me gjithë manit, ushqet e pastrahet, po jenë shumë dashtë, bo mi marrë ndorë, i ledha tonë. Edhe unë kisha ngellë, nuk mujshë me shku edhe në shpija, ashtë ishë me dashëru me me to, mi majtë, mi ushqy edhe me që për 7 javë. Mane, kur e banë këte fshikësen, ashtë shumë interesante se zënë këto nështu edhe nuk e harran asë i herë atë të enë. E enë do me thënë ashtë bukur sa nuk nga tratë fije, edhe kur ta fosë më valte, del një fije, edhe nuk putet asnja, shumë është e fort. Pa, shumë e fort. Po, baj 17 fshikësa me bo një fije të holë, sa aqe holë ashtë. Dhe kjo përdojtë edhe për fije në operacionit.